Kryebashkiaku Lulz Zimbasha ka zgjedhur të urojë 1 qershorin fëmijëve të kryeqytetit nga shkolla e rindërtuar Qerem Çabej. Sipas tij, Bashkia e Tiranës do të vijojë të përmirësojë cilësinë e jetës së qytetarëve të kryeqytetit, pavarësisht vështirësive me të cilat po përballet gjatë muajve të fundit. Puna për ta bërë Tiranën një qytet modern dhe europian ku jetohet më mirë, mësohet më mirë, ka shanse më të mira për punësim dhe shijohet më mirë jeta, vazhdon pavarësisht për vështirësive. Dhe unë jam i vendosur që ditë pas dite, tullë pas tullë, shkollë pas shkollë, rrugë pas rrugë, ta sillim Tiranën dhe qytetarët e saj gjithmonë më afër standardit evropian, siç reflekton dhe sot shkolla e rindërtuar e Qerem Çabej. Shkolla e mesme e përgjithshme e Qerem Çabej u rindërtua duke u zgjeruar e ku janë përfituar ambientet të reja, si biblioteka, salla polivalente, zyra për administratën, laboratore dhe palestra. Sipas Bashkisë së Tiranës, ky investim u bë për të ofruar kushte moderne mësimi për 900 zënës.